Mungesa e tregut të shitjes po detyron fermerët e Dibrës të hedhin mollët. E teksa mund të kalosh përgjatë segmentit rrugor Maqillar-Peshkopi, rruga karakterizohet në të dy anët e saj nga mollë të hedhura nga fermerët e zonës, të cilët të zhgënjur po mendojnë prerjen e drurve frutor. Si pas tyre, mungesa e tregut të shitjes, rritja çmimit të plerave kimike, apo kryerja e proceseve të tjera ndaj tokës dhe frutorve, tashmë e bën të pamundur sigurimin e të ardhurave me aktivitetin e drejtanishëm në bujqësi. Me shkum Tiranë me shit mollë, ati ka mbush korqa, ati japin falë, japin ka 50 lek kilën, 100 lek kilën, dhe mollë tonë as i merë. Po ka shkun 120.000 lek një kuntal ure. Në rritë ka qenë 30.000 lek një kuintal nitrat, tështë jo bë 100.000 lek. Si dhe përbalojmë ne me këta shmime, 350 lek e marim mollën, trektartë më dhej, dhe ata njerëzit më mirë preferojnë ti hudhin, se sa ti mbajnë. Ja me shku ke mollët e mi e kom lënë pa veri. Mungesa e tregu të shitjes në Dibër ka bërë që ky vit si asnjëherë më parë të lërë stok me 10 raton mollë të varieteteve të ndryshme.